Zbulohet magazina me mallra kontrabandë në kërkim 41 vjeçari në Tiranë. Një 41 vjeçar në Tiranë është shpallur në kërkim pas finalizimit të operacionit të koduar triple. Uniformat blu bëjnë me dije se 41 vjeçari magazinonte dhe tregtonte mallra kontrabandë, fshitë të ardhurat e përfituara si dhe kishte punosur në mënyrë të palikshme një shtetas. Gjithashtu raportohet se tre shtetas të tjerë të moshës 30, 41 vjeç dhe 23 vjeç janë proceduar penalisht. Materialet procedurale kaluan prokuroris pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit përgjithshëm Tiranë për veprime të mëtejshme.